Në Vlorë transporti urban vazhdon ende të funksionojë pa orare. Qytetarët të cilët prej minutash presin autobusin duke mos patur asnjë informacion se kur ky i fundit vjen. Qytetarët thonë se e njëjta problematik vazhdon pa ndryshuar prej vitesh. Sipas tyre, nuk ka asnjë tabel informuese ku të shpalosen oraret, madje edhe tabelat të cilat janë vendosur aty qëndrojnë thjesht për bukuri, kur funksioni tyre ishte shpalosja e orarit të transportit urban. Qytetarët thonë se i gjejnë oraret e mbritjes dhe nisjes së autobusit duke pyetur drejtuesit pasi mënyrë tjetër për ta nuk ka, teksa kërkojnë që kjo problematik ankesë të merret parasysh për faktin e ofrimit të një transporti urban sa më dinjitos në qytet për të gjithë qytetarët, duke marrë parasysh edhe faktin se paguajnë një kosto të lartë sa herë që e përdorin atë. Orar ka, po i ka shumë shpejt ato, i ka në orën 8. Njerëzit në atë kohë dalin në orën 8. Sigur të ashtyën dhere në orën 9 në periudën e dimrit e në bearë e në 10 javlen. Po kanë ato një orar e kanë apishuar më duket në për këto stacionet. Ska, po, nuk e di, nuk e frekuentoj shumë, pra ne... As të tabelat nuk punon. Që të them për atë? Duhet kënë një orar, si e me do? Duhet kënë një orar. Gjojnë 10 minuta, për shumë do. Për shumë unë rrinë lagje në aty të kumja. Ati dhjetë, që shdoj gjusë më orë, ka autobus. E ma vetë kërë? Jo, nuk ka afishim, po pyës ata, ati kur, shu, ka në këto orë. Në vazhdojnë akoma me të pyëtur, me të madur kërë? Po, e ditën i paka shumë, se shdoj gjusë më orë, ka qës. Duhet përmisohet kjo gjithë për ta përdu? E mire s'ka fund, e mire s'ka fund, po unë nuk shikoj në një gjë problem që. Bo shikin autobusat, nuk ka shumë njerës. Edhe ndryshe, sikur janë përmirësuar një qikë. Më duket mua, nga jashtë. Sigurisht, se gjithë një avancon, ka nevoj për përmirësim. E mira, s'ka fund. Tu ka trafik, edhe nuk vina shumë si që i kërta. Sa ke që pretë? Ka 10 minuta. 10 minuta. E di kur do vija autobusit? Ja. Ja, vetëm kur e shetë. Vesh kur e shetë si, ndalohet, tu edhe ka. Nuk është problemi ka orar, s'ka orar. Por, të paktën, për stinën e verës, duhet dikush ta subvencionoj të ketë deri në 10-11. Unë shkojnë në teatr, edhe shkojnë me autobus e vinë në këmbë. E kur marron teatri, në orën 9:00, s'ka autobus. Gjithmonë dalë e gjenë ora, por problemi është sa është koha e shtrirjes orarit, është kryesorja. Po e di, unë zë 20 minuta ka. Ti e matë kështu me 20 minuta? Po me 20 minuta, pa 20 plus e 20 e kam ledhur më ndjenë. E ke matë vetë këtë? Po, vetë. E këtë orarë kanë, dhe kam pyrdu ata fatorirë, po këtë orarë kemi. Dhe me këtë, dhe jo, e shikon ata atje? Po. Nuk e di, ajo to e më bërë për bukurim, duke se nuk kanë asë një vlerë të rguse. Sigurisht, a thot jurojmë ustim të mbarë? Po, ustim të mbarë, tani, shkur do vete në hanun, unë në skel do vete. Prej vitesh, transporti urban në qytetin e Vlorës ofruar me një sër problematika është shfaqura. Problematika këto të cilat fillojnë prej mungesës të shpalosjes së orareve, vonesat e të izjatura, mos batimi orarit të përcaktuar, si dhe mos ofrimi i udhëtimit falas për kategoritë në nevoj. Problematika këto të cilat pavarësisht ankesave të banorve të Vlorës nuk është gjetur ende një zgjidhje për to.